Ale moram nešto da te pitam. Ali te zbog otadžbine molim da mi kažeš istinu. Istinu, istinu, samo istinu. Tako mi Bog pomogu. On se tako kaže u sudu. A niko tebi ovde ne sudi. Čika, Ivan je živ. Molim. Čika, Ivan je živ. Ma šta pričaš, bre, gluposti? Mi smo zajedno bili u njegovoj sahrani. Tako sam i ja mislio. Nisi mislio, nego si bio sa mnom. Čuo sam tvoj razgovor s njim. Čuo sam i da Ivan misli da sam ja ubica njegovih prijatelja. Ček, ček. Kakav razgovor, bre, o čemu pričaš? Tata. Pala je zaves. Predstava je završena i nema potrebe više se pretvaraš. Eto, to je problem vas, mladih. Pala je zavesa, sve je izgubljeno, Kosovo je izgubljeno, pa ništa nije izgubljeno. Ništa. Znaš li gde je Ivan? Ko je tebi dao pravo da prisluškuješ moj telefon, a? Tata, ne govori gluposti. Mi prisluškujemo sve telefone u Srbiji i u celom regionu. Dakle, gde je Ivan? Ivana nećete nikada pronaći. Nikada. Jer je on bio šef korpusa. Kojeg korpusa? Njega nećete nikada pronaći. Tvoj život je u opasnosti, tata. Moj život je u opasnosti od trenutka kad je preminuo naš vrhovni komandant u Hagu. Mi koji smo krvlju i čašću branili ono što je naše. Srpsko. Uvek smo znali da ćemo jednog dana mogli biti predati Hagu. Mi, junaci ove zemlje. Gde je Ivan i šta znaš o njemu? Ivana nećete pronaći nikad. Nikad! Našli smo Ivan. Samo smo hteli da znamo gde je krenuo. Zbogom, ćale. Era nisë të rejtë të bimë, të agosën Shqipëni, pa nuk e di. U t'i ki pasë edhe më avanë. Pra ndaj për thonë nuk e di. Në të dimë kështu shkitë punë, kjo është punë ekskluzive zotës. Po ma kujtonë që jume në tane. Aja tonë kohën zotës, zotës, zotës. E Sander, nësë është qështët, musë ju ndajë. Zoti i dënë, njerës i besojnë ta. Ta shpo ma kujton për jitë. I kem pas një presin, ka tonë kuni ashpe. Tonë kuon, të si. Zoti ju shë aty, zoti ju shë këto, zoti ju shë edhe mersir. Në pon të i ke apja shpirtin, brites. Edhe tritin e pas i pos të mesin sëndër. Po, dhe që mërën vesh, mas i ditë. Qysh përthu i mesin, bëndar?
armiku me e pa zoti. Gjitha të luftra, gjitha të masakra. Ku ke zoti ta? Ku? E po, armiku jo në sonde, e ka pa shpirë në nërsirës. Këmi ju përqenë nërsirat, se të dojmë, njëhen më mirën po. Po me dëshirën e zotit, kam e pështu në lejnë. Do më aftat mas ju këthy vedia, më shumë një. Ndërë po është të vërtit, se të të këtë shqipis. Kom frikë që po të sonur. Edhe se pështan, s'kam i kujtu kërgjë. Ka mundësi, ta doktore, që të bërë. Ta kam i ndohë. Në nësi i ndohë, sa ndërë. Po. E mërkin. Shkretit të mundu me lyp lirin. Të mundu me dalë anë e kufinit. I kanë sa takë sirati. Ska kurson për tjene. Dhe i kur kështë shatë ma djegun. Civel të rrugës të vranë. Kjo luft ka njësë më bëhet, pa të rrush me kjenë. S'kemi qka përmi të aqim dhe në fundë. Arcem! Po! A kem ko me varrot si vilt? Po, kemi ko. Siguro perimetrin. Kini. Veç në atë mbetëm gjallë për i tokët.
Dar Dan. Shkru me u pun. E dhe vredak se jo nuk besoj kësi u ka shkru me, se ka shkru me. U ka e rastit, se ka e rastit. Eh, da, Dan. Për që ditën që po folim. Që ditën e pritës. Tënë ditën pa të folë për Elizën. Ka më nëjë. A jam në që a thejke Eliza, po e fejumja jam, e fejumja jam. Më pa të lodha. Edhe për priftin. Priftin e kishën skatumit, farte ka dashtë. Edhe ti ta pas ka përmend priftin, a? E din dokës që shumë pak njerës e ka njoftë Sandrin si pacifist. E unë e kom njoftë pacifistin matë malë. Imagino? Kur folë shumë temat lira, nën sta pace, pace, pace. A rëgjë që na jena luftë? Perdan. Eliza, që ka po thotë? Po mënoj, që shë ka prit lajmin, që shë pora gënë? Po do këtë e dinë që ajo është besimtarë. Po me ndanë që gjithë shka është të shkrumë. Edhe e ka pritë shumë në tërë shumë t'i shka. Po që po e shatërtëm. Jeta jote po do me vazhdu, po ti penal, nuk pe len me shku për para. Qka i ka full, me? Qka i ka full pa lidhe, do? Pse po full pa lidhe? A e dinë që shprej sa roni më kanë shpështu. Sikur po dojnë me më thanë t'i shka, do? Dartan, apo më kalëzën drejtë. Kur i ke pa për herë të fundit, Dartan? Dje, doki. Edhe? Dje më bramin, më banë i stelizës. Eliza këtë e banë i salatë. Ta shajti një mëj pak i mora do risat bukës mi prej. Për këthej kryt ka tavolina, e posha ta ishin ato. Po, kësa jere pak më ndryshët. Shikimin e kishën këti e tërkon. Sikur të ishin me lani mesaj. Po të kuptaj të rdani di. Në fakt, nuk e di të rdani asë që po mëj me të kuptu. Shumë e shtirë dardan me kuptu dhimbjen të onde. Do është me pas dhimbje për me kuptu dhimbjen. Ndryshës u në kuptan. Po dardan, një senjëm shumë i sigurt. Jo rasisht, dardan, është Eliza, ish e fejumja e Sandrit, shoku ton. Qka të rëndë men? Pulla. E, pulla. A për dëna? Për di, më ka të regu Sandri. Ato ishin kodet luftës.
Djem. Në kanë dalë prit. Soveta janë. Arsem, nuk mund dhe me luftu. Nëse na luftojmë i mobilizojmë sërë tjerë. Qka pa provozon? Kemë të edhi planin. Plani është me përcjellë plagosin anë e kufinit. Sandra dhe doktore janë të arë me armatim. Në pas gjithje të jetër. Sa? Harsim. E di që jena atë lalë shumë, po 12 km pe këtu i tështë. Ushtar, Motorola. Sander. Lajmëro, Sander. Bolik. Në qanin. Jo, Sander, jo. Qani është i lodhshëm. Nuk mundet. Në regull. Sander. Të qani shurë cilën dhejlë për me njeka, qëfar ka qako. Dok. Dhejlë për në ka qak, i bjen që ata kanë ronë prit. Unë i thashë shënë e qanin. Po i the. Që i bjen amuni me luftu. A i tha qani është i lodhë. E që kjo qani është i lodhë, në qa i bjen? Kjo i bjen që ata jenë të bërt një plagusën. E shokët e mi e programi Enigma. Pa Sander, e qa bojnë anë atash? Qa me bo? A disu afer ku finit jena? Dak. Jo, jep ju tribe. Pe ujtërem, pe! Po njësimi! Ohe! Laj, ikim! Ade la frina! Ishin këllën të anat, bile. Haj se i bëni e Sander, i bëni. I bëni? Psa do me dekja? Nuk e di, në ashtë edhe des, po... Liria që e kam jetë në mua në këtë finë, Sander. Qa do me bo? Nuk e di, një ka një pëllqy mali, katuni. Në ashtë edhe shpëngull në katuni. Po, lek. Të më t'hapa për i kaçakët, takumi atje, në përëndim. Po po. Pranuk me qëtë kode. Shokët mi dhe ki, Lekën. Lekën? Leka, e Fejumja, Prifti. Po le Priftën, po që tha Leka, kanë të shikrat. Ta, ta koma të kërëla. Vërëja? Vërë. Kënë.
Ushtar! Shumë afër kufirit tim. Duno! Ushtar! Qysh me kalu natën këtu? Ka hup shumë gjak. Di ashtë me di. Shkja gosë rranë në betej. Betejat shkojnë e vinë ashtë. Po shtarët e me mbesin qlerin tarë. Ta dhe ashtë me ditë. Po lek, po dhe pa buk jem. E di që jena keqëll pa buk. Po shtego është i rëzikë shumë pëshin e lëbet. Si zbarë dhe drita otojmë. Si aden? Orma. Ken? Jo dy hajde mos meje. Arsim. Elvir. Kujtes në bët plakusën. Arsim. Tjesh i vedeshëm kjo është amanit ju. Hades. Ken, vazhdo. Dy pritni këto, nëse unë e vanona, mos unë pritni mu. Këthe në të i plagosëri, si të barë dhe drita anë i kufinit e qëtëni. Jo, nuk la vetëm lek. Ken, te din që o shumë rezik jemi këtu ngojt ujkot. Edhe nuk du me hup mu ështëar tjerë. Thasht nuk la vetë. E, mërë, Ken. Qëm ka marë mali për me. Për me pak rrune dhe djallin. Lek. Të mi i dje këshin dalë për kukës. Ljumi te. Të pak të në ata janë sigurët. Unë të me t'i këm lanë malë, vetë. Zjadin. Urdo. Këthev të i plagosëri. Nese na dy nuk këthejmi. Si zbarë dhe dritat që të në anejt kufinit plagosërin. Dakart? Pa tjetër. Niso. Kin, hajde. Kështë i plagosni. Ka njësë me morë vetën. Na, ta që shke. E qëjtë ishte. Mërësim. Ani bëkë shpejtë. Dohet me levisë para se më ndru patrola. Uvo. Dohet me shvridzu ndrimin e patrolës. Në regullë. Kinë. Pri për para, si grovi jenë. Pri. Doktor, që ka pëta mërmenja? Kur për kryet lufta? Lufta... Nga të kohëllam kryesondër. Beteja është ta kryet shumë shpejt se lufta ka punë. Po, dhe pa. I sen zot me harru. Lallon edhe thmive amanet. Që shqiptarë ka në gjasht të tete. Sa ndër shumë shtirë këna me pas. Tu e ditë që për para ka veç mjeko. Kur po më folë që shtu po më do këtë vetja si rojë i mjekles. Sa ndër, e kam një parandjenë shumë të keqë. Nardan? Në falë, vanon pak, a dole në frit. Hajde, shumë një është. Si, ka upë shumë dhe, kontrolo. Qështë ta? Bat! Urdo! Që kjo është leka! Lek! Qënë, qënë? Zorin të akumë një lek! Një të erdhët, a mu në erdhët, a u loft? Po, po. Jo, se përgatë mirë. Mirë, mirë. Falënderi për ndimën. Jo lutëm. Falënderi. Mirë, a mu në erdhët. Leka ke mujtë. Uvanum pak, na dolem prit. Ju se e ka lut. Mirë, s'o keq. Tarës të lut.
Këtu e kemi një ushtar të ri. Ma shkurt një trim të ri. Se i gjemë? Milat. I rima në Milat këtë. E morë të togo, ma i mirë. Prej kajtë ke? Zvicrës të qërihot. Zvicrës, o? Një të në avion. Lëtë, kjo është për ty. Orë uje se ke më këthi prapë zvisa. Pesëm për të jepi. Njështë në vjenë. Njështë në vjenë. Dobë dhanë. A cimë të ka hopë shumë gjakë. Dhe të me qusa ma shpejt malet e kuksit. Batë. Urnarë lekë. Hajde së mërë. E kam një amanet për ty. Po, gjithë qyshë. Veç folë. E kemi një ushtarë të lagosë. Po. Sa ma shpejt që mund është me qunë spital kukësit? Pa tjetër, u tha u bo, burë. Po t'i vado dy ushtarë me vete, janë shumë mund. Jep i bukëpër. Pa tjetër. Pa qifat. Kalin t'a kthejmë. Kali juj. Anderi qumën. Ushtarë. Bernet Plagosni kalon e kufirin, qanë e spital kukësit shpejt. Anderi qumën. Shumë kujtime unë kam nga koha shkuar. Çdo ditë po më mundon, kjo e kaluar. Sa e rënd me qenë në vendin tim. Mos me pa ty prap e gjuhim. Qëtësi, thuaj si tjetoj. Ku më mbyt mali, s'të thash dot. Lam të mirë, as për së qani. Nuk po mlem reha, shpirti ishdo nat. A thuku jeti, apo gjen qëtësi. Thuaj si tjetoj, ku më mbyt mali, s'të thash dot, lam të mirë, as për së gjali. Në nën që e ke lanë, vajton për ty. Pjata që smujte me ngran, po të pre ty. Edi shpirti y tjeton, diku më mirë. Se gjithmon tim ke thanë.